Në ndër të ditës ndërkombëtare të vajzave është bërë firmosja veprës artistike vulose, nëpërmjet së cilës tregohet potenciali dhe fuqia e vajzave. Përmes kësaj vepre, kreatorët ftojnë të gjitha vajzat që t'jenë pjesë e formësimit të së tashmës dhe që simbolikisht të vulosin një të ardhme të barabartë për to dhe për gjeneratat e ardhshme. Autoria muralit vulose, Alketa Gjafa Mripa, u shpresa arsyeja për të cilën është realizuar kjo vepër, janë të gjitha vajzat e reja, dhe se vepra ju përket të gjitha vajzave të cilat kontribuan në vepër me thënjet e tyre. Po e bukura e kësaj është që sonte njëjtat thënje kanë mu paraqit në objektin e qeverisë. Pra gjitha thënjet do t'i drejtojmë aty ku duhen të ndigjohen këto thënje për juve. Njëjtën kohë, pesheni që jonë vule, pra jonë vule. Se zakonisht na e shohim paka shumë vulen si ndorë të mashkullit, pushtetit, po tash na e kemi marrë vulen ndorë, ju e keni marrë vulen ndorë. Të pranishmeve ju drejtua dhe koordinatorja për zhvillim nga Kombet e Bashkuara në Kosovë, Ulrika Richardson. Ajo u shpre entuziazmuar që ëndrat e vajzave të reja do të bëhen realitet edhe pse rruga është e gjatë. Ndër të tjera, ajo shtoi se ndryshimi po vije edhe pse procesi drejt ndryshimit është i mundimshëm. And one could in fact ask, why are we doing this day? Dikush në fakt mund të pyese çka jemi duke bërë. Në fakt, nëse ne shohim përreth, për fat të keq, ne nuk kemi 50% grave në parlament. Ne nuk kemi më shumë se 10 shtete në botë të cilat kanë 50% grave në kabinetet qeveritare. Ne qëndrojmë shumë keq në këtë aspekt. 11 tetori është përcaktuar si dita ndërkombëtare e vajzave nga organizata Kombeve të Bashkuara. Kjo ditë ndërkombëtare synon të promovojë trajtimin e barabartë dhe mundësitë për vajzat në të gjithë botën në fusha të ndryshme si ligji, të ushqyerit, kujdesi shëndetësor, arsimimi, trajtimi e të tjera. Slogani global me cilin po shënohet dita ndërkombëtare e vajzave për këtë vit është Fuqia e vajzave e pashkruar dhe e pandalshme.